pol se në gjumi. Mu ka shtu se vdaja, e ma din alina i nan, vetëm e bukaraja. Pelqen jo sikur Edi Rama. A më jo Edi Rama, se Edi Rama është më i marë. Ska po të i marë, të ti bjati të ishtu. O në qeko livje, e kapit e koma, që shtu luj me të. Tash që nuk e di Allah, tash nuk e pranoj. Nuk e pranoj. Ju të gjithë ka një ujur, ne të vetë një unë këka të atje, përse të kini me konë staf zonë, që t'jo. A të vesh ti me livrë, ua me fnejt me to, që të me po me to? Me fnejt. A në me fnejt. Që më t'vynë gjithaj 2 metra burri. Po është ti mafë, tani kërë të bëtë qëftoft, a të nëzejnë që shto. Në ne tim që shëndrit më shumë në gjithë. Parëzënja mirë, për i kam do të dritare, ka një kushi, e sa nuk shë. Si të qërë në një që përshë. Luther do t'i dhe një tosh me qyra. Me qyra. Po sa thiri, ka shëndete? Për salitje, për një. Për një? Për një? Bravo, kërë është?